Në Kosovë, krishtlindjet po kremtohen në masa shtesë kufizuese për shkak të COVID-19-s. Për dallim nga vitet e kaluara, kur katedralja me emrin e shenjtores Nën Tereza në Prishtinë mbushej plot me besimtarë, kësaj radhe mesha u mbajt me maska e distancë fizike dhe numër të vogël pjesëmarrësish. I peshkvi i Kosovës, sim Zot Dodë Gjergji, duke uruar të gjithë besimtarët me rastin e krishtlindjeve, bëri thirrje për paqe, tolerancë e pajtim mes njerëzve dhe popujve. I ftoj të gjithë përgjegjësit institucional e politik në vend, që të rigjejnë urtin e të parëve. Entuziazmin e dikurshëm që kishin për liri dhe vullnetin që kishin për paqe, dhe të rindërtojnë besimin e humbur mes njëri tjetrit, e të rigjejnë paqen mes vete. Pasi paqja, pajtimi dhe besimi i ndërsjellët nuk është vetëm nevoje përkohshme, e as nuk i takon vetëm një gjenerate, por përgjegjësi e vazhdueshme e secilit prej nesh dhe e gjithë njerëzimit. Im Zot Dodë Gjergji u bëri thirrje institucioneve të Kosovës për maturi dhe pajtim në këtë periudhë të vështirë në për të cilën po kalon vendi. Ju ftoj që së bashku në këtë natë të shenjtë, ti lutemi Zotit që askush të mos ketë frikë të nxis në zemrën e vetë paqen, dashurinë, mirëkuptimin, besimin dhe guximin për të ecë përpara. Besimtarët thonë se pandemia ka ndryshuar mënyrën e tyre të kremtimit. Shiqoni, ashtë krishtlindje të janë sonte, ku festohet për çdo vjet, edhe në kishë janë 30% prej 8 antarës familjes vetëm unë ka marrë. Prandaj, a djenje e zimt. Shpresojmë që do të kalojmë edhe këtë. Krishtlindjet janë shpresë, janë ringjallje, dhe pasi që është kjo situatë e pandemisë, shpresojmë që të të i kalohet, dhe të ketë mirësi njerëzimin, edhe të ketë shëndet dhe begati. Udhëheqës fetare e politik përgëzuan besimtarët me rastin e krishtlindjeve duke vënë theksin tek thirrjet për paqe, solidaritet dhe ruajtje të tolerancës etnike e fetare në Kosovë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.